dhe kam mbaruar shkollën e mesme ushtarake Skënderbej. Në 82-shin kam mbaruar Akademinë e Lartë të Rendit, ka shërbyer në detyra të ndryshme në strukturat e Ministrisë së Brendshme deri drejtor i kufirit të vit në vitin 2005. Është publicist dhe autori tre romaneve dhe pesë sprovave filozofike. Është antar i bordit të Institutit të Luftës kundër Krimit Organizuar dhe Terrorizmit. I kualifikuar në fushën e kriminologjisë, historiologjisë, jurisprudencës dhe marrëdhënieve me publikun. Le të ftojmë zotin Bashkim Abazi dhe japim rekomandim certifikatën për të marrë titullin ambasador për paqe. Dhe ju të përgjë të bëni një fotografi të qizë bashkë. Zonë Kasasi, nëse keni të shirë të toni një qka? Po, katër gërma janë pak. Ato bëjmë paqen. Një konotacion letrar, etimologjik dhe lingvistik. Unë në kusht në sekundin të filozofisë së kam pak kam një atrasar. Dhe një kjepja dimension ndryshën nga të prekurit, apo të jetuarit për të tjerën, vetëm një djallë, si që është paqja. Ne jo të transmitojmë një ndjenjë, jo dashurinë, ndjenjë. Ndjenja përfshim më shumë se sa dashuria, dhe bërën në shpirti. Paqja nuk është prekshme. Do të dhura, i faleminderit. Faleminderit. Mund të qëndron një në skenë, ndërko që presim edhe në jështim tjetër të ambasador për paqe. Gjithashtu një personazh vërtet i rëndësishëm, do të thoja, për Shqipërinë dhe që jam e sigur që shumë prej jush mund t'jenë rritur me këngët e saj, është zonja Alida Isku, e cila nuk pati mundësinë që të ishte praninshme sot, por pas disa ditësh vjen në Shqipëri dhe do të jetë një delegacion nga Federata e Paqes e cila do të shkojë dhe do të jap këtë titull. Kështu që simbolikisht ne do të duam që t'ja japim zotit Gaqo Apostolit këtë certifikat e cila i drejtohet zonjës Alida Isku. Atëre, këtë fjallë të do t'inë në fakt këndër në një vojë intimiteti, do t'inë në fakt një gazetare televizionit, Ozen Parkurzi, kriot një keq kuptim, dhe ajo është një fakt një. Shmi vetaj Alida. Dobimë, dobitë ma popojte. Alida Isku nuk ka nevojë të mund për një CV, CV-a e saj është në këmë, unë mund t'i këndoj një ambjet këmë e është e saj, por është një personaliteti shuar i muzikës shqiptare edhe i jetës shqiptare e sidomos i jetët të vështirë. Kështu që me do t'ja japim, do t'jim një do t'jetë të torë, do t'jet një program në Akademinë e Arkëve, ku do t'jetë edhe Alida që do këmdoj edhe do t'jime nga tjerë. Për neve e shpavim të se shumë të tiramës, dhe në falem dhevit. Falem dhevit, Zoti Gaqo. Saher që këndojt në për seminaret me të rinjë të këndën vajzat e fshatit tim, më kujtohet zonja Alida Isku, edhe shumë këndë të tjera, e ka marrë shumë të mime, dhe më vjen keqë se si pas disa viteve karierë, në fakt nga sigurimi ka për ditari i saj, ku në të cilën po ankohi fakt për mënyrën e jetesës dhe por fatmirësisht ne kemi mundësin që ta t'i përcjellim këtë titull si ambasador për paqe. Qithashtu, tashmë do të doja që të ftoja zotin Hasan Selimi për të marrë titullin si ambasador për paqe. Ai ka kryer studimet në Fakultetin Juridik në Universitetin e Tiranës, si dhe trajnime të përbiqme dhe të detyrueshme pranë shkollës së magjistraturës. Trajnime mujore në Kairo, Egjipt, master në të drejtën ndërkombëtare publike,
si dhe ka punuar në ish komunitetin ekzekutiv në rrethin e Tropojës, si punonjës në pushtetin vendor dhe më pas si gjyqtar pranë gjykatës së rrethit Shkodër. Është shkrimtar, poet, analist dhe studiues. Sonja Lëvdia Ruçi, mund t'i japim titullin që janë ofruar kompanisë.